Bismillahirrahmanirrahim. Shikues të nderuar të kanalit Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, ju përshëndesim me selamu aleikum. Jemi në emisionin e radhës që faktikisht po lidhemi direkt edhe përmes rrjeteve sociale në Facebook, edhe në faqen zyrtare të Bashkisë Islame, por edhe në YouTube, kështu që jemi me profesorin e nderuar Mustafë Havollin për emisionin e fundit të këtij muaji të bekuar të Ramazanit dhe siç e dini trajtojmë temat ndryshme që janë në interes të gjithë besimtarëve shqipfalës, kudo që janë, por njëkohësisht edhe ju njoftojmë që në pjesën e dytë të emisionit neve kemi rezervuar për pyetjet tuaja. Kështu që lirisht mund t'i dërgoni pyetjet edhe në adresën Facebook, por edhe në gjitha ato programe ku faktikisht transmetohet direkt ky emision që jemi së bashku me profesorin e nderuar. Meqenëse se në emisionin e kaluar kemi folur gjëra gjatë për zekatin dhe ndërsa tani jemi në fund të muajit bekuar të Ramazanit, ky muaj që faktikisht jo vetëm ne, por do të mbahet mend në histori, nga se u sprovu me këtë lloj pandemie që edhe nuk na u mundsu ta shijojmë edhe atë aromën e Ramazanit në shtëpitë e Zotit, mirë po kjo është një lloj sprove që faktikisht jemi përballur i tërë globi. Meqenëse se jemi në fundin e muajit bekuar të Ramazanit, neve fillimisht profesorët e nderuar i shprehim mirëseardhje dhe profesor ky mysafir, ky muaj i bekuar po na shkon si ta përcjellim atë dhe çfarë duhet përfitojmë prej muajit bekuar të Ramazanit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa man walahu ila yawmiddin wa ba'd. Po Ramazani si zakonisht vjen dhe shkon shpejt. Është një musafir, kanë herë me bërë ndoshta një lloj krahasimi me një musafir shtrejt që e pret njëri, edhe pse në këtë vit, siç e përmene, gjithçka ishte jashtëzakonshme. Për shembull, që po e marrë është për kushte të zakonshme. Musafir i shtrejt kur na vjen dhe dalim me presum në aerodrom, praktikisht i drejtojmë syt ka qiellit dhe me zispresum, me po avionin i cili po na sjell me veti, shenjën që po na sjell me veti musafirin e shtrejt. Qështu në fillim, muslimonët praktikisht në fund të muajit Shaban të gjithë i drejtojmë syt ka qielli dhe e presum me gëzim shenjen, honën e re, e cila është shenjë se po na vjen musafiri i shtrejt, e që është Ramazani. Në fund, praktikisht përsëri, po them, dalëm përsëri në aerodrom dhe e përcjellëm musafirin e shtrejt. Dhe në përcjellje mundohem normalisht, varësisht sa ka qenë ai i shtrejt dhe ka pas pozitë në zemrat tona sa kemi dashur. Ashtu edhe forma e përcjelljes bëhet. Nëse se kemi dashur, na ka marrë qafë që u konë një muaj ditë, mezi s'kemi prit me shkue, që fatkeqësisht është gjendja e shumë besimtarëve tash. Kam filluar me i qyr orën edhe ditë edhe sa edhe kryebre, edhe do të gëzim që është gati, është afër. Ndërsa për ata që ka qenë musafir i shtrejt, praktikisht atyre ju vjen keq që ditët po përfundojnë dhe duhet përsëri me dal e me drejtue syt ka hona ose ka qielli dhe me po shenjen e muajit të Shevalit, i cili tregon përfundimin e këtij muaji, shkurjen e këtij musafiri, sikur që ai në aerodrom që e përcjell një musafir të shtrejt dhe me keqardhje e përcjell duke u larguar prej tina avionin derisa nuk e sheh fare. Ashtu është dashur edhe ndjesia atë muslimani. Në fillim të muajit do të dashur një shumë i lumtur të realizuar që po vjen muaji i Ramazanit dhe në fund praktikisht në një pikëllimin që po duhet mundoj prej këtij muaji. Tek kështu e kishim kuptuar fjalën e pejgamberit alayhis salam, i cili ka thonë sikur t'ia kishim ditë vlerën këtij muaji, muslimania do të kishte dëshiruar që gjithë vitet të jetë Ramazan. Po ka dorë Zoti kjo të jetë kaq. Ndërsa ajo se forma e përcjelljes kjo është. Tash neve po shkojmë drejt finales. Po në çdo gara në finale jep njëri maksimumin, do të mundohem që me dhon maksimumin me shfrytëzue edhe ato pak ku sa na ka me se Zoti e ditë a do të jemi gjallë dhe a do të jemi prej atyre fatlumve që e presin Ramazanin e vitit arshëm. Për këto bëjnë pamundshme këto pak ditë namazet, farzet me i falë në kohë, sunetet me i falë, gjithashtu me lexuar Kur'an, ata që dinë me lexuar Kur'an, me lexuar përkthimin e Kur'anit për ata që s'dinë, se o muaji i Kur'anit. Masanej shumë më rëndësi kërkimi i faljes, istighfar. Pejgamberi alayhis salam këtë muaj
Cili është ti muj. Tash hadithi Abdullah ibn Omerit thotë fi mejlis wahid, në një ulje pejgamberi sallallahu 100 herë ka thonë astaghfirullah. Ai pejgamber u atubu ilej. Kështu pejgamberi sallallahu po kërkon falje edhe po kërkon falje për Allahun sallallahu alaihi wasallam. Për ata kanë pe sahabëve që në këtë muj istighfarin e kanë pos praktikisht pjesë të fjalorit ose fjalë gjuha asnjëherë s'është nalë gjatë gjithë kohës. Ditën, natën, pa zo, e kanë edhe me zo. Pse? Sepse është muj i faljes. Përderisa është me shfrytëzue këtë kohë maksimumin që me kërku falje. Është muj i duas i lutjes me shfrytëzue maksimalisht më lutë që Allahu xhaleshanu më na dhon prej të mirave të kësaj dhe edhe botës tjetër, edhe më lutë s'ka dyshim krejt muslimanët ish dashur që Allahu xhaleshanu me e largu, me e pezullu këtë bela, tash po këtë sprovë të rëndë të madhe që e ka sprovuar gjithë globin, na s'pëdon tash mulçuan ato që shumë kanë herë po më vjen që shumë për kolegëve, për hoxhallarë pëlqen atë muhabetin. Jo është ushtri për ushtrive të Zotit, jo dënim, jo. Po, jo dënim, as po do mundshu në atë çështje për arsye se do të fenomenet me i dallua prej dënimeve, se tash nëse e quajmë këto ushtri për ushtrive të Zotit, do dënim, pandemitë e ndryshme kanë vdekur edhe për sahabëve. Po. Ubejd ibn Jarrahi u dek për një pandemie të asaj kohe kolerës. Po. Gruaja e Abu Musa Ashariut është dek për s'mundi me gjithashtu, pe kolerës. Numër jo i vogël i sahabëve. Tash më thonë, ata janë konë armiq Zotit, Zoti i ka dënuar. Për ata është mirë, qa është belo e përgjithshme, është, tash më s'kam tek me qujtë, ligj, rregull i Zotit, sunet i Zotit. Në gjithësi, ato me kërkua që nëse është i dëmshëm për këtë njerëzim me pezullue. Për ndryshe, kjo si vetë, vallai, po smuhet për i koronës edhe ai që është musliman, edhe ai që so musliman, kanë vdek plot pe i saj, edhe pe i muslimanëve, kanë vdek unë Mekë edhe në Medinë, sikur që kanë vdekur në pjesë të tjera. Por ata e lutem Allahun xhaleshanu me përgjërim që sa më shpejt të na liroj të pezulloj këtë bela prej njerëzisë, të gjoj formën, shërimin dhe që është të lecoj atë çështje, në mënyrë që praktikisht sa më shpejt t'i kthejmë jetës normale, t'i kthejmë tani xhamiave, shtëpiave të Zotit, që po kemi shumë të lëshë të tjera. Kur fjalat e marrja mësim pej Ramazanit, përfitimi, po. Përfitimet prej këtij muaji. Nëse kthehum në Kur'an edhe në Sunet, në hadithet e pejgamberit alayhis salam, e shohim që ky muaj ka një mori epitetesh. Është quajt muaj i mëshirës, është quajt muaj i sabrit, është quajt muaj i faljes, është quajt muaj i ndihmës, është quajt muaj i Kur'anit, është quajt edhe është quajt muaj i dijes. Krejt këto epitete janë me drejtë këto, krejt gjitha kanë mbështetje tekstualisht. Dhe s'ka dyshim për secilën mund të flasim veç. Kanë dëgjue, edhe kanë dëgjue pe hoxhallarëve, edhe shoqërosit tash po duam të thonë, edhe musliman e mbar botës, kanë dëgjue ligjërata pe më ndryshmeve që këto janë kon tematika që mendoj se ju ka dhënë haku dhe rëndësia e madhe. Unë kisha dashur mos mund dal tash në secilën veç, se për secilën ndim. Mua e çapo më intereson është që ajo zakonisht që më ka interesuar dhe munduam këto ligjërata me spikat, ajo është forma e përfitimit tonë. Mos me met veç të dia, mos me met veç se veç rutinë që ke kaloj shkoj. Sa bukur e fuqishëm e ka thonë njëri për dietarëve të mëdhenj islam, pejgamberëve të mëdhenj, kanë pse Kur'ani s'po e ka efektin tash atë efekt dhe atë reflektim që ka pas te gjeneratat e para, të sahabët sidomos, dhe je përgjigjen. Përgjigja është kjo, thot, për arsye se gjeneratat e para ju kanë qasë Kur'anit, e kanë lexuar dhe e kanë mësuar Kur'anin me synim të jetësimit në praktik. Ndërsa gjeneratat na tash të vonshmit e lexojmë dhe e studiojmë Kur'anin me zgjeruar diapazonin e njohurive tona, jo me jetësuar në praktik. Pra ta s'ka efekt. Se qasja është e gabuar.
Është dallimi i madh si Kurani. mes asaj. Ka interesuar çfarë po thot Zoti dhe çfarë po kërkon mbi tina që më jetësun praktik. Ndërsa neve tash e studiojmë dhe e lexojmë sikur na vjen dikush më e di. Për ata intelektuali thotë unë kam lexuar xhavendit 3-4 herë Kur'anin në fund e kryet. Çfarë efekti ka informati? E kemi zgjeruar diapazonin e njohurive tona rreth Kur'anit. Kur fare efekti s'kemi. Për ata Ramazani vjen edhe shkon nëse efektin nuk i ka dhënë neve. Ose nuk kemi marrë mësim për kësaj shkolle, atëherë që profesori jashtë jetësimi, praktikimi. Fatkeqësi e madhe s'kemi bërë kur gjë. Çfarë më marrë mësim? Krejt këto epitete që i përmenet Ramazanit, Ramazani ka synuar me mbjellën neve. Nëse kemi thonë Ramazani është muaj i sabrit, Ramazani ka dashur prej teje o musliman që në fund të këtij muaji, këtij trajtimi një mujor, që ti jesh më i durueshëm, të kesh sabër më të fortë, më të madh, më të fuqishëm se para Ramazanit. Nëse Ramazani dhe të vazhdosh me to. Po se ti kemi akumuluar, vazhdoj me to. Nëse i thom muaji i mëshirës, edhe në fund të Ramazanit e mas Ramazanit mëshira në neve jemi tash për dhjetë e egër edhe të pasjellshëm. Praktikisht për Ramazanit s'kemi përfituar kur gjë. Për ata, ai që është musliman i mirë dhe ka përfituar për Ramazanit me automatizëm e din në ditën e Bajramit a ka drejt mu gëzua jo. Nëse heton që është më i mëshirshëm se para Ramazanit veç ka filluar. Sa më i mëshirshëm që të jetë gjatë vitit, përfitimi do të ka qenë më i fortë dhe më i mirë dhe më shumë për Ramazanit. Dhe kështu të gjitha këto që ai përmana, Ramazani muaji i ndihmës, Ramazani muaji i faljes. Nëse muslimani nuk është i gatshëm në gjendje që edhe mas Ramazanit me fal, që do të me fal të tjerët. S'ka mundësi me qenien tonë, siç ka thënë Ibn Khalduni i madh, njeriu është me qenien e tij, është qenie shoqërore, me natyrshmërinë e tij në fal. Do të na smunë me jetu vetën. Si të jesh në shoqëri, do o kime lëndu dikon me fjalë, ose me sjellje. Kësot kime kon pak më çev, nesër kime kon pak më nervoz, s'kime reflektuar njëjtë. Për ata edhe të tjerë ndaj teje, çashtu ka me kon. Muslimani do të me kon i gatshëm me fal. Se përderisa na po them o Zot falja jote, el afu, me lënat notën e kadrit kemi speciale kemi lut me këtë emër. Allahumma innaka afuun. O Zot, ti je që falshëm. Ti je falës. E don të falen, tuhibbul afwa. Të muslimani duhet me kon falës, që falshëm, dhe duhet me dash të falen, me dije me zemër atë punë. Fa'fu anni. Më fal mua o Zot. Po çysh ti po i thua o Zot falëm, ndërsa i ke shkel mësimet e Zotit, ke mëkatuar dhe tash ai tjetri që ty ti ka shkel të drejtat tua nuk po je i gatshëm me fal. Për ata definitivisht në fund të Ramazanit, muajit Ramazanit, në fund të tina, gjithsesi neve muslimanit duhet me dal me këtë vërtet më të fuqishëm, me kon i gatshëm në gjendje me fal, sepse s'ka mundësi me kon pe takvave, pe devotshmeve nëse nuk është i gatshëm ose problem s'mund realizohet që Zoti më dasht siç ka në Kur'an, pa kon pe aty në që fal. Kur ka përshuar Zoti në Kur'an takvat këshon, walladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimin al-ghayz wal-'afina 'anil nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Atë el-kadhimin al-ghayz praktikisht nëse komentojmë këtë pjesën që po na vjen te ajetit ose e përthejmë pak me kon më i qartë, el-kadhmu edhe el-ghayzu. El-kadhmu është kur muslimani takvaj, devotshëm, e prekun në sedër, do të e hidhron maksimalisht dhe ai e përmban vetveten. El-ghayz është hidhrimi maksimalisht kur njeri del pej vetvetes. Nëse në çësi rastesh je i gatshëm, to është takot e bojnë. Do ata që janë gatshëm me fal. Thash për Zoti, wal kadhim wal afina anin nas. Jo vetëm me mbajt veten, se me përmbajt veten nën kupton, me përmbajt dhe mos me kalue, na e përmbajta veten stash kur xhu largua. Wal afit po edhe më afal, sa do që të ka dhëra me fjalë ose ka rënduar. Po, muslimani e bën edhe hapin e fundit, se na ka Zoti afat 30, natyrshmëria e njerit është më i dhuruar 30, mas 30 ve s'kia arsye të Zotit pse s'ja ke fal. Për ata, nëse kishim punu me këto mësime, na si popullat, si tërsi që mendoj për këtë vërtet kemi shumë nevojë për shkak të ndasive që i kemi,
tash po them, edhe si popullat, edhe si komunitet musliman. Faktikisht ka shumë përçamje edhe ka përçamje shumë dhe urrëtie të çuditshme. Me urrëit muslimani deri në shkollë, çat ka bëu ose kanë herë edhe më e keqja. Është flet kundër dikujt dhe kanë herë hoxha ti babo. E sa herë ke po thotë jo ta konkurroj me to. Ç'është bë? Ta mush menin që thom na ti ka vrarë këtë familjen, nëse ti ka prekur në derë, se jo. Se një valla korve që më kanë thonë. Shumë kanë thonë. Ku është vetdia islame? Dhe kështu, prej krejt virtyteve që i përmenëm, ose prej krejt atributeve që është atribuar Ramazanit dhe është përshuar për pejgamberit alayhis salam, prej se cilës na duhet të përfundojmë dhe kjo në fund, nëse me to kemi dalë. Me sabër jemi më të fortë në faljet namazit. Tash valla dej përpara Ramazanit sikur fal 5 vakte me kohë. Tash mos Ramazanit po i fal gjitha kohët. Namaz do Ramazani ka kalon gjuhën, kalon. Vallahi sunetet kanë njerëz sikur fal tash po i fal edhe sunetet. Vallahi Kur'anin para këtij Ramazani kurse kum prekun dorë, tash kum duhet dëgjuar do derisa sana, edhe tash kam takim ditor me Kur'anin, se ja vorë se kry muhabeti. Parimisht nëse mëkatet që i ke bo para Ramazanit, i ke bo krejt, pa të vronë dërgjegja heq, tash është që, të afrohet dikush, për shokë vëtët, që është bëna, punë e kena bo gjithë, ose kena pi, ose kena bo, ose jena shku gjithër në që dvenë, valla, jo, tash. Kjo është ai që Ramazani është pranuar, është bo kabul të Zoti, dhe edhe ka përfituar nga begatit e Ramazanit. Përfitimi do të jemi ngritur në shkollën e takvallahut. Sit jemi ngritur në shkollën e takvallahut, është plotësuar kushti i Ramazanit. Agjerimi ka realizuar synimin që do të thotë kryet si duhet. Si kryet si duhet, është pranuar me izin e Zotit dhe për ata tani kemi drejt ditën e Bajramit me u gëzuar. Padyshim. Se dita e Bajramit është dita e shpërblimit. Sigurisht, me qenë se dita e Bajramit, festa e Bajramit është afër, jemi prag edhe kësaj feste. Dhe tek ne quhet Bajrami i Fitrit ose në gjuhën arabe Eidul Fitr, kështu që në sqarim rreth kuptimit pse është quajtur dhe çfarë kuptimi ka ky emërtim i festës së Bajramit, pra Fitër Bajram. Fjala Eid, Eidul Fitr në arabisht do të kemi dy fjalë. Fjala Eid në bazë është pe aude, el aud, që do të thotë diçka që rikthehet, shkon edhe vjen, në njëjtën kohë. Për ata Bajrami shkon edhe vjen në njëjtën kohë, për ata i ka dhënë aud, se shkon edhe mu kthye. Tash vjen Bajrami për qëllim, po kthehet përsëri. Disa prej dietarëve kanë thonë el Eid është në rregull, është marrë pej awaid, që nën kupton përsëri kthim në njëjtën kohë, po vjen kthehet me shpërblime, me dhurata, me të mira. Kështu që edhe njëra edhe tjetra fjalë është për afërsisht. Na po përshtim ose përkthim tash që bën gjitha gjuhët është fest. Nëse al Fitr është e kundërta e agjërimit. Praktikisht siyam është mos me hunger. Fitr praktikisht është me hunger. Edhe pse Fitr ka disa prej dietarëve kur thellohen më thellë në kuptimin e fjalëve, thonë fjala Fitr është marrë prej saj prej fjalës el fitra, që në kupton natyrshmëri. Çka ka vënë këtu? Për arsye se ditën e Bajramit muslimani po i kthehet natyrshmërisë së tij para Bajramit. Sa urdhë Ramazani pak ne ka ato që kemi post natyrshme gjatë ditës e kemi ndryshuar. Ranin, orarin, programin e kemi ndryshuar. Tash çka bëhet? Po përfundon procedura dhe nëpërmes kësaj feste po i rikthehemi natyrshmërisë ose normalitetit që shkon para Ramazanit. Para Ramazanit. Meqense jemi në prag për kësaj feste, cila është urtësia e Fitër Bajramit, profesor, dhe pse ka ardhur në fund muajit të agjërimit? Allahu xhaleshanu ka dhënë festat të popujt janë të gjithë popujt. S'ka popull pa që që feston diçka. Zakonisht ato festa ndërlidhen me ndodhit që kanë pas rëndësi në historinë e popujve të caktuar. Edhe pse tash në këtë kohën e bashkëkohore, tash po kemi edhe tash ish dashur në kohën kur njeriu është shkolluar, tash po them është edukuar, emancipuar, sa ne mos me posa se çorëditësh, po kemi edhe festa që janë prej më çorëditëve. Po ne s'po do me hina në të çështje. Po popujt normalisht festojnë dhe ju e dhon rëndësi datave dhe i festojnë ato ditëve caktuara për shkak të rëndësisë që kanë pas në shoqëri, ose për popullin, ose për shtetin, ose për vendin, ose për komunitetin. Dhe kjo është, ajo është që është e logjikshme tek festat.
Na muslimon i kemi këto dy festa, festën Fitër Bajramit tash dhe të Kurban Bajramit që kemi mas haxhit. Praktikisht në fund dy obligimeve të mëdha ka pasua me fest. Edhe pse mendoj që ish dashur pak edhe këtë fest, këtë Bajram, edhe Bajramin tjetër ndoshta urtësia është pak më thellë se ajo që duket sipërfaqësisht. Ajo është se muslimanët këto dy festa i kryejnë për shkak e para për shkak të fillimit të projektit më madhor dhe e dyta për shkak të përfundimit të projektit madhor që është filluar. Se Bajrami tash në këtë Ramazan kemi fillimin e shpalljes së Kur'anit. Ne po festojmë për prejmë shiritin e gurthemelit. Ndërsa në zbritjes së fillimit të shpalljes së Kur'anit. Ndërsa në Ramazanin tjetër e kemi el-yawma akmaltu lakum dinakum. Faktikisht në Bajramin tjetër, në Kurban Bajram, ajeti i fundit që është zbrit i përmbylljes fesë. Flet që është plotësuar feja, është natën e Arafatit. Kështu që nesër ne kemi pas fest për arsye se praktikisht në një mënyrë me tren tash po e prejmë shiritin e përurimit. Po, përurimit të kompletimit, të plotësimit. Për ata do të kemi shumë madhore fillimi i shpalljes së Kur'anit, fillimi i shpalljes së Islamit, po që vjen në fund të Ramazanit dhe përfundimi i këtij projekti madhor mas 23 vjetëve paravorësisht në Arafat dhe dita e Kurban Bajramit fest që kemi përfunduar ose ka përfunduar ky projekt që është një meti dhe dhuntia më e madhe që Zoti ja ka dhënë njeriu. Veçanë se jemi tash te Bajrami duke kemi hyrë në kapitullin e Bajramit edhe si ceremoni e festës së Bajramit është edhe falja e namazit Bajramit. Kështu që praktikisht flasim rreth peshës së namazit Bajramit. A është farz, a është vajxhib apo është sunet si kategorizohet kjo tek juristët islam? Ose në fenë. Tash mendimi shariatiku juridik rreth këtij rituali, këtij namazi. Neve tash për shkak se domosdoshmërisht do të me pranuar realitetin që në shoqërinë tonë kemi pej xhamatit që tash është i njoftuar edhe me mendime dhe me dhëbe të tjera. Kanë herë bile po krijohet bindja kur po përmendëm vetëm mendimin që duhet përmbahet, të duhet i përmbahemi këtu. Mendimet e zgjedhur. Po krijohet bindja që na sedim edhe mendimet e tjera. Por është ajo që është pak mendoj që është e palogjikshme. Për ata unë në vazhdim po mundona mi përmend edhe mendimet e dietarëve të tjerë, edhe me thebeve dhe shkollave juridike të tjera, edhe me bë përzgjedhjen e mendimit edhe pse duhet veprohet tash kështu. Sipas mendimit të përzgjedhur. Po. Rreth asaj se namazi i Bajramit a është farz, vajxhib apo sunet, kemi 3 mendime të dietarëve. Që në realitet mendimi i parë është se falja e namazit të Bajramit është farz kifaje. Çfarë bie farz kifaje? Farz kifaje i bjen kur një punë në shoqëri bartet si obligim farz dhe nëse disa e kryejnë të tjerë lirohen. Sikur namazi i xhenazës. Namazi i xhenazës është farz kifaje. Praktikisht nëse des një musliman ai si obligim bartet si farz në krejt shoqërinë. Aty vend. Nëse 3, 5, 7, 10 ja falin namazin e xhenazës, tjetë lirohen për i obligueshmërisë. Obligim kolektiv. Po, bartet si obligim kolektiv, një pjesë e kolektivit e komunitetit e kryen tjetë lirohen për i obligimit. Do të kur themi Bajrami, kjo është te Hanbelit, do dietarët e mëdhëbit Hanbeli mendimi i përkrahun në mëdhëb, sipas cilët veprohet, edhe pse tash kur flasim për mëdhëbin Hanbeli, dikush mund të thonë vallai ka kështu. Po te Hanbelit Imam Muhamedi është i njoftun, telashja e mëdhëbit Hanbelive është çështja e rivayeteve. Se gati për çdo meselë, çdo çështje ka më shumë se një mendim të Imam Muhamedit. E pastaj në mëdhëb është punuar dietarët e mëdhëbit Hanbeli, kanë punuar që me bë përzgjedhjen për afërsisht cilë pe mendime me mu përkrodhe mu dhon fetvaja sipas tin mëdhëb. Për ata librat e tyre tekstualisht thuhet al-zahiru min madhhabi Ahmed, do të ajo që është e shuar e njohur e përkrohen në mëdhëb është se është farzi kifaje. Që do të thotë sipas Hanbelive
mendimin në mëdhëb të Hanbelive i përkrahur, sipas cilit japet fetvaja, është që namazi i Bajramit është farzi kifaje, që nënkupton se bartet si obligim, farz në shoqëri, dhe nëse një pjesë e kryejnë, tjerë lirohen. Ky është mendimi i parë. Mendimi i dytë është se falja e namazit të Bajramit është vajib. Dhe ky mendim është mendimi i medhhebit tonë, medhhebit Hanefi. Normalisht tash nuk e kemi kohën se po më në emisionet sikur nuk mundsojnë me ushtriun argumente me zgjerume që me përmend se pse është mendimi më me vend. Po mendoj që tek thuajse shumica, mos them, emrat kryesor të dietarëve të mëdhëbit Hanbeli bashkëkohor e kanë përkrahur mëdhëbin Hanefive flet mjaft ata, po është shumë problematike me bon përzgjedhjen e vendimit Hanefive të dietarëve të Saudisë është shumë mos them rroll, mos them gati hiç. O kështu njëri pe rasteve të rrolla. Që mund të themi se mendimin e Hanefive që është vajib falja namazit të Bajramit e përkroi Ibn Taymija. Është përzgjedhja e Ibn al-Qayyimit, është përzgjedhja e Shevkanit, është përzgjedhja e Sananit. Për dietarët që janë të njohur me faktikisht nuk janë mëdhëbit Hanefi. Po, nuk janë mëdhëbit Hanefi, po kanë edhe baja janë përqendruar në mënyrë jo paqësore ndaj tij. Pe i bashkëkohorëve, krejt dietarët e mëdhtë saudisë përkrojnë këtë mendim. Sheikh ibn Bazi, rahmetullahi alayhi, Sheikh ibn Uthaymini. Pastaj e kemi Sheikh Albani që gjithashtu përkrojnë. Po, do të praktikisht mund të themi se për shkak të forcës së argumentueshmërisë që ka mëdhëbi Hanefi janë detyruar shumë për dietarëve që në farë mënyrë nuk kanë ku me ditë çfarë se shohin me sy çefi pa mëdhëbin Hanefive, po kanë pranuar që është më me vend. Dhe cili është dallimi për shikuesit mes shkallës vajxhibit dhe farzit? Po praktikisht Hanefit ka dallimin mes farzit edhe vajxhibit. Farz është çdo obligim i cili ka mbështetje në argument të formës së prerë. Do të argumenti baza mbështetja e çështjes kur është e formës së prerë, atëherë po vendimi del farz. Nëse mbështetja është argument i formës jo i besueshëm, po jo në formë të prerë, atëherë puna del vajib. Sikur në rastin konkret. Po. Dhe mendimi i tretë rreth asaj se çka është falja namazit të Bajramit është se namazi i Bajramit është sunet. Dhe ky mendim përkrahet pej Malikive dhe prej Shafive. Do të kemi 3 mendime. Mendimi që është farz kifaje, mendimi që është vajib dhe përkrahet pej Hanefive dhe pej shumicës së dietarëve me pesh, dhe mendimi i tretë është sunet, e që është mendimi i përkrahur edhe i mbështetur prej 2 mëdhëbeve, mëdhëbit Maliki dhe mëdhëbit Shafi. Këto janë mendimet rreth dietarëve rreth kësaj çështje. Po, në rregull. Meqense tash pasoj jemi në këtë kohë pandemie, që faktikisht edhe institucionet edhe Bashkia Islame e Republikës së Kosovës me institucionet që janë përgjegjëse për shëndetin tonë kanë marrë vendim që namazi i Bajramit në kohë pandemie nuk mund të falet, pra nuk mund të hapen xhamitë tona për shkak të rrezikut të shëndetit tonë. Kështu që si llogaritet arsyeshmëria faljes namazit Bajramit kohë pandemie? Që tash namazi i Bajramit, pse jo mos u bën shumë më i rëndësishëm se namazi i Bajramit, namazi i xumos, i cili tash është tek krejt dietarët me konsenzus është farz jain. Obligim individual, çdo njëri, se ne kërkosh për kërkonin, se cili obligohet me të kur plotëson kushtet e saktuara. Tash po xhamati, xumoja dhe Bajrami të trijat arsituhet mos kryerja e tyre. Mos falja namazit në xhamat, smundja është për arsyeve. Mos falja e xumos, smundja është për arsyeve. Bien xhuma. Smut krye muhabeti. Pej mos falja e Bajramit ndërlidhet gjithashtu më. Smut nuk e fal Bajramin. Pa marr parasysh qëndrimin e dietarëve që përmendëm. Smundja ngjitse pandemia. Tash neve këtu kemi një telashe të vogël. Mendoj që kjo vlen mos sqaru. Na duhet ose me besu që ekziston ky virus, ose nuk ekziston.
Nëse themi që ekziston se ka hedim, na do të me vetë ekspertat e fushës. Po. Sepse na smorëm këtë farë çështje. Këtu edhe një detaj kisha posë me sqaru për shikuesit, edhe për kolegët, pse jo. Kur çështja që trajtohet ndërlidhet me ritualet, ibadetet në kuptimin e ngushtë, unë mes nesh dhe Zotit, na hoxhëllarët ose ekspert e jurisprudencës islames kanë nevojë me vetë asnjë ekspert fushave të tjera. Marrin vendim mbas të argumenteve. Mes nesh dhe Zotit. E qartë. Këtë vi se njohëm. Për ata kjo është parimisht çdo gjë është ndaluar vetëm atë që lejon teksti. Ndërsa rregullimi i raporteve mes nesh dhe të tjerëve, atëherë kur çështja ndërlidhet me rrafshe dhe fusha të tjera, çdo fetva e hoxhallarëve duhet varet muftive, varet prej vendimit të ekspertëve të fushave të caktuara. Kur vjen dikush edhe thotë që vendi çka po ta mërmendja për çit ushqim ose çit pija është e lejuar, kurve valla u dole rën. Ose për çit bor, atë çaton. Të valla do të më vet teknologun e ushqimit. Ai na ka dhënë përbomjen çako, mbas të përbomjes që ai na ofron, atëherë neve marrim vendim sheriatik. A e lejuar, a s'është e lejuar. Do të çështja dhe përgjigjja ndërlidhet drejt për drejt me mendimin e ekspertit. Sigurisht. Nëse ai na ka ofruar dhëna të gabueshme, na e kemi ndërtuar vendimin e gabuar dhe do të mund të rikpej tina. Çfarë ditë që të marrim vesh. Po përderisa vazhdojmë kështu, çdo njëri që punon me vendimin që është marrë, i ndërtuar mbi vendimin e ekspertëve, pej muslimanëve, s'ka gjuna të Zotit. Po shpërblehet sepse u konë ndëgjueshëm. Ka kryer se ka konsideruar që është kërkesë hyjnore. Këtë rast kemi fushë shëndetësisë. Si të ushqimi, valla që kjo s'bën, çau bëhet, është virus i cili është vdekje prost. Po përhapet. Në smonë me molla, me thonë tash që 5 milionë e kanë kaluar numrin e 5 milionëve. Edhe të urojt, gjithçka e mbyllën. Tash mundu me marrë me mend sikur të shkon gjithçka e hapun. Sa do të shbo? Sigurisht. E tash, kjo krejtë shkue të synue që sa ma shpejt me nalë, me kufizue, me pas në kontrol, helbet në mos zoti, po janë dritë mendje do i shkencarit dhe djetari, edhe do instituti dhe po lecon çështjen e ardhjes deri te barra shëruese ose vakcina ose çdo që ta shojmë ajo. Kjo është e logjikshme, kjo është fetare, kjo është njerëzore, kjo është shkencore. Tjetra, s'kem mohabet me ta. Njerëz që flasin ose thrasin të bime në këtë kohë, kur institucionet kanë thonë jo, praktikisht do të më këshyr. Nëse ai ka nevojë për sqarim fetar, sqarimi fetar është çka. Edhe nuk është vetëm tek ne, është në çabë, është në vende të shajta, në tërë botën, është në gjitha shtetet faktikisht. Na po thonë interesant. Këto masa nuk janë për çudi çfarë zori kena dhënë bashna. Po. Na për shembull, sa sikurse as ofendime ndaj krejut bashkisë islame ndaj. Ditë e fundit i kemi përcjell normalisht na ka interesuar çfarë thonë nëpër televizionet. Po. Arabe sidomos çfarë thonë. E qartë. Përcjellëm kreditor. Ku do të mësh? I merr dietarët e Saudis. Komplet çajun fetvat, peri 3-4 ditëve të fundit, rreth faljes së namazit, me fola, mos me falën në xhamat, të gjitha kanë ardhur sqarimi juridik çysh është në kushte normale, në kushte jo normale çysh është, dhe ajo që rrallë ndodhet është që tena në Saudi do të më punuar si mbas muftis, vendimet që muftia e Saudisë ka ndërmarrë, që në këtë rast ka më fon në mënyrë simbolike në Mekë dhe në Medinë. Riyadh e kryeqytetit s'kan më fal. Kështu vendimi deri tash. Po për ndërë që janë vende të shajta sigurisht mënyrë simbolike kanë po numër i vogël. Çaj muroj simbolika. Po, e shoh. Ndërsa krejt xhamiat e tjera të Saudisë është ndaluar. Krejt xhamiat e Kuwaitit është ndaluar. Krejt xhamiat e Emiratëve është. E Turqisë ndoqët gjithashtu. Krejt xhamiat e Turqisë. Dhe kush se diskuton këtë farë muhabeti? Pse? Se sa çështja e popullatës është çështje e organeve. Caktuara. Organet fetare kanë thonë që s'ka, edhe nuk ka vend për diskutim ai farë muhabeti. E qartë. Për ata po na gjithsesi edhe si hoxhallar, edhe si bashkësi islame, edhe na kuptojmë që qefin e muslimanit më shkon në xhami, edhe qefin e muslimanit që më fal namazin e Bajramit. Është
E pa diskutueshme, Po absolutisht. lezeti, kënaqësia e festave është tubimi. Po, Kënaqësia e Ramazanit është namazin i taravise, xhamatet e sigurisht. Po. s'kan mujt moralizuar. Iftarët e përbashkëta. S'kan mujt moralizuar gjithkund, jo. Sigurisht. Krejt. Por ata edhe këtë bajram na kena me u detyrue me fal sikur këtë djoja çashtu. Po valla kanë me po na e dim që në vendet caktuara se gjithherë kanë me pas asë që janë tepër trima ose janë të interesuar me prish renin. Faktikisht s'kemi me fal, s'po na bie me fal. Po, s'kemi me fal. Na bile tash pejtash rreziku shumë i madh, ndoshta s'ka moralizu haxhi hiç. Po. Që është shtyll për shtyllave të Islamit. Na ndërsa po flasim për Bajramin, e cili të shumica dërmuese dietarëve sunet krejt. Po. Është çështje vullnetare për shikuesin nuk i din këto teme, po. Tash na për çata po flasim, e kem gojlën e Bajramit çka do të bëhet, edhe çysh mos më na lejue muftia thotë që ndor muftia ka punën e Sigurisht, nuk e ka. Po s'është ndor të kërkuan asnjë musliman nuk e ka këtë drejtën djot që pe çefet vallahi nuk ka tek ç't spelon musliman me fal xhamon ose Bajramin. Këta e bëhet për shkak të arsyeve të caktuara që në këtë rast është shumë e njohshme, shumë e diçme, shumë padyshim. E tash na e kemi edhe një mesele që mendoj që pe kësaj çat thash është normale, më kuptue natyrshëm që fetvaja, vendimi që është marrë pe institucioneve, që s'ka më fal namazi i Bajramit si vjet, s'ka më fal edhe namazi i Bajramit që s'falet është shumë më i lehtë se sa xhamoti se kemi fal thonë që krejt bota islame. Padyshim. Kështu që kjo është shumë e lehtë për në krahasim me ato. Faktikisht neve kemi pyetje për shikuesit na lidhen na bën me fal Bajramin individualisht. E pyetja e parë dhe e dyta bën me fal përmes televizionit. Janë pyetje që janë drejtuar për shikuesve. Tash to mendimet e mëdhëve që i pastum, tash kur punat e falja në mënyrë individuale ose bomja kazo e namazit Bajramit si në pyetje tjetër. Tash qëndrimet e mëdhëve nuk i kema tranditin që e patun pore. E qartë. Sa i përket mëdhëbit Hanefi dhe mëdhëbit Maliki, që do të thotë shumica dërmuese e botës islame që ne përfshin me këto dy mëdhëve. Praktikisht namazi i Bajramit nëse nuk falet, nuk i plotëson kushtet e faljes, ai bie dhe nuk falet. Që është mirë mi përmendë kushtet e faljes për me ditë kushtet e faljes në këtë rast që përveç smundja, shëndeti. Po, praktikisht namazi, kush i din kushtet e namazit të xhumos? Thotë Bajramit tashmë janë gati identike. Identike, po. Po bashkë. Edhe Bajrami, edhe xhumoja, edhe Bajrami s'munden më fal vetëm se në xhamat. S'kan mundësi më fal vetëm. Te shumica dërmuese dietarëve. E qartë. Apo, sonë fal xhumon krye muhabetis, të mundë vëllai pe bëj kazo xhumon. Fale dreka e kohës ato krye muhabetis. Te Bajrami s'kem diçka që mund të vëllai se këtë kohë s'ka namaz, se koha e namazit Bajramit pe kushit është pej kur lind dielli, ja 30 deri në 40 minuta mas lindjes së diellit deri në kohë drekës. Përfundon. Po. Thratë zoni i drekës shkoj vakti i Bajramit. Ka mundësi të nesërmen, on të njëjtën kohë, me u fal. Nëse për arsye të caktuar s'kemi mujt me falën ditën e parë. Sikur që ka ndodhur në kohën e pejgamberit alayhis salam, në fund të muajit Ramazan, në ditën e 29 ka përfunduar, do të është nata e ditës së 30. Që ndore kanë qenë se kanë pa honën e re. Edhe kanë vazhduar me agjëruar ditën e 30. Ditën e 30. Që faktikisht ka qenë dita e parë e Bajramit pastaj. Po, dita e 30 e Ramazanit e në realitet kon dita e parë e Bajramit. Po se kena pa honën. Tash mas dite kanë ardhur disa kalorës pe edhe betejmë pe jashtë qytetit në Medinë. Që në Nushuminia, po jo, ajo është honën e kena po prom. Ai kanë dëshmuar të pejgamberi alayhis salam, edhe ka thonë kjo është ai popullor që si vjen. S'ka i ka rënë me bëmë humor në Ramazan çabot, bëhet Bajram, po Bajram në realitet. Edhe kanë vendosur që me prish edhe pejgamberi sallam, po tash mas dite, koha është të bëjnë kanë. Nesër para dite e falën Bajramin. Që faktikisht ditën e dytë i ka rënë. Kjo është e vërtetë. Na si kem këtu mundësinë që valla ka me kalu pandemia, ka me ka vërtyë ditën e dytë. Që thosh zoti ka përse inshallah. Po tash na përderi sa kemi raste të reja, me fat keq është promo u rrit numri. Tash mas pakti kemi një 2-3 javë, mas rastit të regjistrum të fundit, sot më pas asnjë rast në mënyrë me menu për hapje tjera. Edhe zoti inshallah hapen soma shpejt. Po për këtë Bajram
përfundimisht që praktikisht s'ka mundësi mu realizu ajo, se na kemi raste të përditshme, dhe musliman dikush shpresi më vallai, nështë hoxha ditë diçka, thamë ditën e parë, nëse se folëm, unë e folëm ditën e dytë. Jo, praktikisht, do të simbas medhhebit tonë dhe mendimit të shumicës muslimanëve të botës, edhe malikitën tim mendimi, namazi i Bajramit bie për shkak të smundjeve ngjitse në këtë rast dhe nuk falëm kurrë. Se do thotë s'kemi namaz fare. Tash jam mendimi i Hanbelive dhe Shafive që thonë bën me fal, disa thonë me fal si amën të kazos, e disa thonë për shkak se s'na ka mundsuar me fal, e falëm në kohën kur është. Përsëri ata kanë dhënë detale, falën 2 rekate se s'ka hutbe, se s'ke kur i thot praktikisht e fal vetëm nëse janë fal me anëtar të familjes. Po krejt baza e këtij mëdhëbi, e këtij mendimi, tash po do të më përmend, është hadithi ose rivajeti, se s'është hadithi. I Enesit radiallahu ta'ala anhu. Enesi është një bishokut pejgamberit alayhis salam, rivajetin e transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij. Po kur përmendet Imam Buhariu u bë shumë ndjeshme kjo formaveti. Çështja hadithi rivajeti është në Buhari, po është pej muallaqateve të Buhariut. Tash përsëri kjo shkencë, shumica e shikuesës na mbarin vesh. Sigurisht. Do të praktikisht unë po e quaj si kategoria e dytë e haditheve në Buhari, po tash unë të më pyetja fyese, a pas kanë Buhari hadithet kategoria e parë apo ditë po. Buhari për krejt ekspertët, ata njas të fushës e dinë që janë hadithet që kanë rrugën e transmetimit të plot dhe kjo është ajo që synohet kur thuhet Buhari është këtë libri ma vërtet, hadithet ma të sakta për librave të hadithet. Ndërsa ato që janë muallaqat, që një farë përkthimit të lehtë i bjen mendim hadithe, rivajete, transmetime të varura, që do të thotë se kanë rrugën e transmetimit të plot, ato tani janë 2 kategori. Kategoria që Buhari i ka përmend me sigatul jazm në formë të prerë, kur ka thonë transmeton ose ka thonë, dhe është ajo sigat të mërit që thonë dietarët e hadithit, kur praktikisht nuk e përdor formën e prerë, po thotë është thonë ose është transmetuar. Është thonë ose transmetuar me një rrshaj që rivajeti është i dobët. Po mirë, kthehom te rivajeti. Rivajeti është këtij kategorisë. Edhe pse Buhariu ka thonë bisigatul jazm. Njëjtë në rivajet me rrugë transmetimit plot përsëri e ka përmend, është Musannef të Ibn Abi Shaybes. Po tash përderisa po i marrëm mendimet e dietarëve të mëdhtë hadithit, në Saudi dietarët thonë që rivajeti i Enesit është në Buhari dhe është sahih. Shej Albani thotë është hadithi, është rivajeti dobët, se është hadithi, po mendimi i Enesit, veprimi i Enesit. S'kemi hadith, s'ka hadith, as s'ka ajet që praktikisht na obligon ose na mëson që duhet me fal namazin e Bajramit përveç rivajeteve të dobta. Rivajeti i Aliut, rivajeti i Abdullah ibn Mesudit dhe rivajeti i Enesit. Rivajeti i Enesit përderisa ajo që është transmetuar be Abdullah ibn Mesudit dhe be Aliut është te krejt dietarët e hadithit është i dobët, si rivajet. Mendime jo janë hadithe, po ata që kanë vepruar. Fjalë ty edhe veprat. Dhe Enesit radiallahu ta'ala, që është më i fortë prej tyre, po përsëri te Shej Nasruddin Albani është i dobët. Po kushdo edhe mendimin nëse e marrëm të komisionit të fetvave të Saudis, edhe ata thonë yustahab. Është preferencë. Mustahabi al-istibab është tashpon grada më e ulët e veprës së preferuar. Kur shkojnë në preferencë, tani shkon të ngrit, mendubi tani suneti e vaxhipi më. Do të është element limit që nën kupton edhe kush nuk e kryen, s'ka kurfar. Kurfar, po mbërshë. Po sido që të jetë, unë e përmenda këto për arsye se edhe po përmendën jo është aktuale, është shumë po shterfolet, kështu që na ditën e Bajramit me izin e Zotit qom e falëm namazin e Bajramit, e sabahit. Po edhe praktikisht mënyrë simbolike që para sabahit pastrohem, veshëm teshat më të mira, si çdo festë tjetër me familje, e bojmë atë drekën e Bajramit. Urojmë njëri tjetrin. Urojmë njëri tjetrin përmes telefonit, s'kena më mujt me realizu vizitat, po kemi këtë tjetrën, kemi mundësi me ndihmuar njëri tjetrin, dalëm edhe i ndihmojmë njëri tjetrin, do gjithçka që kemi bën normalisht e bojmë edhe tash po përveç asaj që lyp kontar,
kontakt, në mënyrë që praktikisht edhe na me kontribue për të mirë, jo me kontribue për të keq, e mos më na u përmend nesa, valla deri në Bajram shkoj puna mirë. Çfarë përgjegjësia? Një popullat ku pej tëna onëve fryhet edhe rritet, përgatitet atmosfera antifetare. Tonë fryhet, e tash më na edhe çka veç na duhet. Edhe më dalë 12 valla çu çau për Bajram. Për ata, mendimi i zgjedhur dhe që përkrajnë argumentet është se na s'mundem me thonë vallaj do të më fal në namaz e ku kish mbështetjen bre, unë i transmetim pse një sahabi kish vendos. Edhe ai transmetim është i do të shumë për dietarëve të hadithit, kështu që s'ia vlen me mbështet çështjen. Edhe ç'është më interesant, tash këta dietarët që përkrohin këtë çështje, janë këta që i trumbetojnë më të madhe, të kisha pas shef secili me dita, edhe xhollar sidomos në Kosovë. Këta janë ata dietarë që më të madhe trumbetojnë edhe na nxirrin telashe që namazet drekën e ikin dinë s'bën me bukazo. Ato forcë s'bën me bukazo, ndërsa kjo sunet bën me bukazo, çish. Edhe thonë se do istihbab, mustahab. Ç'është? Ç'është për mua? Pak e çuditshme. E vërtet po. Ndërsa te pyetja individualisht nuk falet. Edhe përmes se tash profesor e kemi edhe rast. Të shumica dërmuese e muslimanëve dhe dietarëve s'falet hiç. Po. Te ata që thonë mu fal, te Ambelit edhe Shafit falet te shtëpia. Disa thonë mu fal 4 recate. Edhe falet vetën. Disa thonë mu pejtyne mu fal 2 recate, po pa hitbe. Edhe na duhet mu përgjigj edhe te çështja se ka zona që disa dëshirojnë që ta falin privatisht, në rrethën e ngushtë familjes, të lagjës, shoqërisë, duhet ta cekëm me se jeni referencë tash tek ne xhallar profesor me dhoni përgjigje rreth kësaj. Çfarë ai që merr vesh namazin e xhumos dhe namazin e Bajramit, e din që kjo është s'ka lezet me të shkumbenia me bu diçka tillë. Për çka? Për arsye se namazi i xhumos dhe namazi i Bajramit kanë karakter dhe të të mëndë të veçantë. Për ata, kërkon dyja ja morë, sikur thot, ai protokolli shtetëror, edhe këto kanë protokoll bre kanë. Ai ka në to ka fjalim, hyrbe. Mas pari duhet me pos leje, ai që ka me fol në zyrtare, leje zyrtare të institucionit që është përgjegjës për fe. Do çdo xhami ku nuk ka për institucionit zyrtar leje për xhumoja s'është e pranuar. Atë do të më ditë, edhe ai që e fal, edhe ai që falet bastina. E njëjta është edhe për namazin e Bajramit. S'ka mundësi namazi i xhumos dhe i Bajramit, synimi i njëjtit edhe namazit tjetër është çu shpohen Bajrami, filozofia e Bajramit cila është? Filozofia e Bajramit nëse ndjeket ç'është duhet, namazet i falëm 5 ditore në komuniteti i ngushtë. Që kjo rruga ka bujë xhami që xhumon me drejt tash më bëj ç'është duhet, ish dosh jo në çdo xhami mi fal xhumon. Se don xhamuja don lezet tjetër ka. Tash mund njoft rreth më i gjon. Tash nëse një lagje, na s'po flasim për lagjet tona të kushta. Për lagjet e qyteteve të tjera të mëdha, i kanë zgjedhur njëna xhami, un lagje që mund të bëhet krejt këto xhamia të vogla, edhe mund të takojnë muslimanët një herë në javë në zëri. Po, se tek ne kemi disa xhamia në qytet, gjitha bashkë më fal në xhami. 5 herë në ditët takohesh me ata koshit që kanë xhami. Në ngushtë faktikisht. Po, tash me xhumon, filozofia kjo është. Mu bom në kur ka mundsi. Në rreth pak më xhon. Bajrami çu shoh? Bajrami ka pejgamber do më dorë jashtë qytetit komplet. Krejt më mor pjesën ta. Normalisht s'u na aplikojmë atë që është aplikuar kod pejgamberit tash, sepse Medinja e atërshme është sikur një qytet i vogël i Kosovës. E tash do na smunë më vëllai do të në Samol ose në Kairo, ose Riyadi ose krejt më dol edhe krejt qyteti më dol në shkretin. Se na po flasim tash për qytet milionçe. Sigurisht. Dalja dhe kthimi kaos. Është kaos edhe tiloçi kjo në Islam s'pranohet si çështje e tillë. Për ata po them me një filozofinë dhe urtësinë është dosht kjo. Munis në diçka që është ditore, rrethi më i ngushtë, një javore xhumoja pak më i gjon, edhe Bajrami don, ndërsa na po do me fal të shtëpia, do me realizuar falën namazit Bajramit në dhëm ditës. E kjo është e di tash po do të përdor fjalë që kanë herë buton boks. Na kemi shpesh e përdorim ato po do të bëjmë katolikë se popa, faktikisht edhe na e përdorim musliman. Tash ata që po do të bëjmë musliman tepër,
e si fol 5 vaktet e jep zër qa me bo këti varë muhabeti. Ose edhe i falë mirë, po mundet që mos me konde sulmi ashpër prej neve si o gjëllarës, si Bashkia Islame. Disa nuk e kanë vedien e nxjerrë këtyre vendimeve që janë me peshë tronë, e kanë shpirtin e qeltër që dëshirojnë me adhuru Zotin e këtë mirë, po duhet t'i kuptojnë në gjëllarët e të marrim se prej tyne, për institucionet tonë, duhet të mbështeten to. Po na vëllai nuk kujton me mos do të falet, ai do të falet. Të falet synes, se kjo koha që e the përmendëm 30 deri 40 minuta, është përmendur tekstualisht në hadith është qartë. Dy shtiza ky kur ngritet dielli, e ka folë pejgamberi alayhis salam, parafarsisht kush larguo prej dielli ka lind dhe është ngrit sa dy shtiza. Është përmend njëti në rivajet që për namazin e Kurban Bajramit e ka folë pak më herët. Po. Veç një shtizë. Aty është pak i logjikshëm se më njerë me kriju më shpejt më marr me Kurban me sana apo ndryshe. Tash tu skemi Kurban në këtë rastin e folën Bajramin ka dalë edhe. Kur kalon që kjo falë vëlla nafile, është namazi dohas, kush po nol. Po, mos bë diçka që veç po duhet gjithçysh me kthy, me kundërshtue ato çka është bërë rregull dhe ran. Po. E pengon rani, e pengon rregull. Njet, ha, si të njesh këtu duhet me roveti mas se me çështje të Islamit që ki sanet se në Islam nuk është çështëm tek edhe çështëm duane. Po. Me çfarë se profesor kemi pasur e pyetje për namazin e Taravih, po na u bota është e pyetja për namazin e Bajramit. Me qenë se Ministria e Arsimit po aplikon një lloj mësimi faktikisht përmes televizionit, kemi pyetën a lejohet më fal përmes televizionit. Na kanë bërë pyetje për namazin e Taravih, tash po na bojnë pyetje edhe për namazin e Bajramit. Jo, nuk lejohet, në çështje e tillë, nuk lejohet. Nuk mund trajtohesh nëse si në territor të imamit, nuk do imami është që e kom fjalën ai që ndon imam namazit. Në prezent po fizikisht e qartë. Edhe një pyetje, me qenë se është diskutuar, është debatuar edhe është tërfolë shumë në media, namazi i këndis që organizuar për disa personave në shesh të Prishtinës para disa ditëve. Çfarë mendoni për këtë namaz që ata e aplikojnë në shesh faktikisht? Është që tash po them gjëllarët definitivisht s'ka dyshim edhe Bashkia Islame, e cila tash ka mbi ta ka një tash po them një sulmi, një lloj muhabeti, një lloj tash me thonë me t'i kallëzu muftia so mesazhe i vinë gjatë ditës prej muslimanëve që mendojnë që janë të agjëruar dhe i kanë sene të mirë. Edhe hoxhallarë të tjerë që jo duket që janë bosh kaktor me muftin, me mshel xhamiat, ti habitesh. So fjallë fyëse, so fjallë muhabeti, so ato nuk i thonë dikuj që shqare ka dole dhe është antifetar. Jo një hoxhe, jo një muftije, jo një zotit shpis. Për ata pëllëm, është që tjeke filozofia e gjërimit. Nëse na në këtë muaj nuk jemi më të butë se para Ramazanit, më të bëshërshëm, më të matur, më sjellshëm, më të rrallshëm. S'kem po kur gjë. Na kemi vojt për jurisë dhe etjes. Men lem yada qawl az-zuri wal amal bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Ai i cili nuk largohet prej fjalëve të këqija. Ndaluar. Dhe prej punëve të këqija, Zoti s'ka nevojë për etjen dhe urinë e tij, që do të thotë hadithi po na flet qartë që veç kemi hik nga uria dhe nga etja në këtë muaj. Nëse ai s'ka reflektuar në sjelljen tonë. Nëse dikush del dhe thotë që Islami është kundër rënit dhe rregullit, Ramazani është dëshmia më e madhe që kërkohet rënë dhe rregull. Edhe s'ka me dal të tjerë. As kimi lon kur duash, as kimi anis me humor kur duash. Rregull për tonë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dy më shumë me bu xhamat. Thëmi do xhamat, komuniteti. Man kharaj, ai që largohet prej xhamatit. Shibran. Një pëthom dash. Largohet. Mo marak me kundër tjerën me dol. Dhe vdes ma të mejtet në gjahilije. Vdek e ignoranti. Je ignorancë. Zotin arru s'po guxoj me thonë atë fjallën tjetër. Qa është ajo? Që është më haron. Për ata, ai i cili është i prim për me dal jashtë rregullit dhe jashtë xhamatit, duhet me ditë që fetarisht sanet që ka mirë, është në rrezik të madh.
Për ata, çdo hohet i cili fton. Në kësi qashtesh, që me donë, me si të vëllat tja u prishun, a i duhet me ditë që fetarisht nuk i ka senet mirë. Ja që zbot ka bullaje far muhabetis. Pa i duhet me ditë që pofton në atë që është pejgamberi sa me ka ndaluar dhe ka ftuar me marr masa shumë tash për atë që unë tash s'po me i përmend. Se po të këqyën vëshku ka Bajrami, e mos të merë dikur që valla, neve na i ka drejtu këtë farë muhabeti. Them dhe them, nuk ka as bashkësia islame, as muftia, as hoxhëllort, krejt e kanë atë gojlen se e kuptojnë xhamatin dhe mungesën që po i bëhet atina. Këtë muajt Ramazanit. Krejt thënë, për ata pikon vështrimi mundohemi po ata edhe krejt tjertë që prej vullnetit e besani kanë jetë mundën me donë edhe sjellje pak, po them jo si çrregullat si sane siguraj që kanë ndodhur, edhe tash me më dok që valla ndoshta po bëj mirë me këtë far muhabeti. A mundosh ta profesor edhe komuniteti fetar, pavarësisht tash edhe ata djemë të ri edhe të tjerë duhet me pas kujdes që mos të marrim sim nga mënyra e politik bërjes, nga se politika përdor lloj mjetësh për me arrit te pushteti, ndërsa na me fe nuk guxojmë me përdor lloj mjetësh për me arrit qëllimet tona, përveç ato që janë të lejuame. Unë deshta vetë pak do sani me sqarue se na këto që po e them tash. Krejt është nëse jemi ende në rrafshin e dashnisë për fe, edhe që po më duket që po kontribuoj për mirë për fen. Nëse për këtë punë kena bo, me këtë qëllim e kemi bo. Dhe për ata, në pikë tjesme, na i kuptojmë ata dhe do të më mundohemi marrë me të mire, me sere që me ofrue dhe se nuk kemi kërkon me hupe dhe me gjuhe. Me orientu ka mire, po. Po nëse, tash, na vëllat dikush u dalë me qëllim, se veprat si mas qëllimit, u dalë po të synime ka pos tjera. Atëre na, në këtë rast, disa në gjohë për këti varë muhabet dhe s'ke muhabet heq, aja strajtot mu islam, që është anti-islami komplet. Nëse unë dikush valla qëllimi kom veç me vendimin me prish. Të institucionet që kun ka unë bashkësia islame, krye muhabeti. Atëre kjo është tjetër sen. Na, këto sënashtë të kërkushi. Kjo është namaz. Kjo është e rrezikshme, e domshme. Vepër e çortuar që del kundër vendimit të institucionit. Edhe është e çortuar. Për ata unë këtë ato që deshta më thon në pjesën e parë deshta më thon që ka musliman të cilët një janë keqë sane, bashkësia islame, krejt hoxhëllorët i kuptojmë edhe sane, edhe mundohem me kuptua atë që është vonë. Nëse është, e kësaj strese. Po a kemë për detyrë me i kaldu që gjaja zvonë. Atë qërtojmë si lëvizje, kush e ka dhonë? Kush ka dhonë për këtë farë muhabeti? Do të me ditë kush o mropa saj. Valla, na të nejtë një ditë e mazim, po na vje që do të me botë diçka se, po na do këtë që gjamiat së po qelen, veç për që të farë, që po na ka një noti. Po mirë, jeni dalë veç ju dhe të popo. Tash na ju kaldojmë që jeni dalë s'keni po mirë. Edhe, mo kjo s'kucër mu përsërit. S'është as fetar, as kushtë. Valla, na kam përgatit, na ka përësit dikosh njën e për tyre e për sene, edhe kemi dalë për qëllimet kësia. Kjo tjetër, tash kemi të pojmë me tjetër rafsh komplet. Kjo mo, as është fe, as është namaz, as është, kjo është krejt për pazare tjera, për pazare muhabete tjera që s'ka kërkush si mundet me e arsitua tani fetarisht mund vëllaj, ajo është antifetare, fund në kryet tani. Zotin na arvojt. Për ata, tash po thëmë si përësi, shumë pas qef që muslimon të fund të Ramazanit. Që e me misëndue fryma e bashkëpunimit, e ofrimit. E falës, e mëshirës, e bashkëpunimit. Zdo kush që me i gjysë fjallë se ma shumë mundohet me shti përqarje, mëse nga, së merë me ta. Dije që synimin se ka të mirë, dije që objektiv ka diqka, qaj objektiv a kompone për interes temin, a për interes temin dhe dikuj tjetër, atëra është vjen të rrit e keqa nëse ka tila. Për ata të mundohem që me dalë sa më të afrum, sa më të bashkuem, sepse nëse se kena folë gjumon, çfarë arsye kish me pas me dalë dikush për Bajram tash? Në fakt. Gjithçka veç marr nuk është. Veç në rregull nuk është dhe veç fetarisht mund të më thonë që është e rre.
e rregullt e lejuar. Mjaftueshëm kemi gjendjen destabilizuar në vend, edhe politike, edhe shëndetësore, tash me kontribu edhe në aspektin fetar me të vërtetë është e pafashme. Profesor, faleminderit shumë, zoti shpërblet ty për këto këshilla dhe këto emisione që faktikisht realizuam gjatë këtij muaji të bukur të Ramazanit. Edhe në emër të imit edhe të profesorit, por edhe në emër të Bashkisë Islame urojmë për festën e Fitër Bajrami, dhe Zotit që sa më shpejt të kalon kjo pandemi, të kthehemi në normalitetit, Allah i pranoj gjitha veprat, punët tona të mira, lutjet, sidomos agjërimin që kemi bë gjatë këtij muaji të Ramazanit dhe Zoti muaji tjetër i Ramazanit që do të vjen dhe të na gjejnë shëndoshë mirë dhe pa kësaj lloj situatash kësia me kësaj lloj smundjes që faktikisht edhe na i kanë ndërprer edhe shumë adhurime siç e kemi tash edhe mos faljen e namazit të Bajramit. Neve me profesorin e nderuar Mustafë vendi Havollin do të jemi prapë inshallah mas Ramazan me emisione të reja që do të njoftojmë përmes edhe faqes së Bashkisë Islame, por edhe përmes rrjeteve të cilat faktikisht emitojnë këtë emision. Deri më atëherë, ju lëmë në mëshirën e Zotit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.